5 gushti vitit 1976 do të shënonte fillimin e fundit në jetën e poetit dhe përkthyesit Wilson Bloshmi. Ai ishte 28 vjeç kur arrestuan atë ditë gushtit të 76-s. Në shtëpi kishte lënë me lot në sy bashkëshorten Diana, e cila ishte shtatzën. Në pikëllim ishte gjithë familja Bloshmi, e cila ishte goditur shpesh nga regjimi që prej vitit 1944. Pak muaj më parë, po nga kjo shtëpi, kishin marrë edhe të vëllan Bedriun, dhe po ashtu do të arrestonin edhe kushëririn e tyre, Gent Slekën. Regjimi ishte përgatitur të hapte një proces të veçantë gjyqësor, që e quanin Grupi i Përzeshtës. Dhe në këtë proces, do të shfaqej gjithë egërësia diktaturës, për t'i dhënë një tjetër hov luftës ideologjike dhe traumatizimit të shoqërisë së përçudnuar prej propagandës. Fundi i këtij procesi do të ishte tragjik. Pretenca ishte dhënë për tre vendime me vdekje, për dy vëllezrit Bedri dhe Wilson Bloshmi dhe për poetin Gent Sleka. Por vendimi i gjyqit do të linte në fuqi vetëm dy dënime me vdekje për dy poetët, Wilson Bloshmi dhe Gent Sleka. Bedriun do të dënonin me 25 vjet burg, duke e bërë të përjetoj dhimbjen më të tmerrshme që mund të përjetoj një njeri, për shkatimin e vëllait që për javë me radhë ishte lutur dhe kishte shpresuar se do t'ja kursenin jetën. Por a njihet dhemshuria në regjimet totalitare? A ishte i dënuar që të vuante pafund, ditë pas dite dhe natë pas nate, për fytyrimin e tmerrshëm të momentit të pushkatimit të vëllait 28 vjeçar. Wilson Bloshmi lindi me 18 mars 1928 në Bërzesht. 7 vjet më parë, në të njëjtin muaj, me 23 mars 1941, po në këtë fshat do të lindte edhe poeti Gent Sleka. Wilsoni dhe Genci ishin kushërinj dhe vinin nga familje me vlera patriotike të zonës. Mësimet e para i morën në fshatin e lindjes. Të dy kryen pedagogjike në Normalen e Elbasanit. Wilsoni me 1966, ndërsa Genci me 1959 deri 1962. Pas studimeve, Wilsoni me gjithë kërkesat e shumta bërë në institucionet arsimore të Librazhdit, nuk u lejua asnjëherë të fillonte punë si mësues. Ndaj, ai u shtrëngua të punonte në ndërmarrjen e shfrytëzimit të pyjeve në Stravaj, e më pas, me 1970, filloi punë në kooperativ. Gjatë kësaj kohe, ai ju përkushtua letërsisë me shkrime poezish dhe përkthime, kryesisht nga gjuha franke dhe angleze. Të shkrime në diktaturë nuk do të gjelin dritën e botimit, pasi, si pas regjimit, a i vinte nga një familje kulakësh. Gent Sleka, pas studimeve nga viti 1962 dhe gjerë 1966, kur edhe u pushua nga puna, punoj si mësues në zonat e thella të Librazhdit. Pas mbarimit të shërbimit ushtarak, punoj në fermë dhe në ndërmarin pyjore, ku bënte vetëm punë krahu. Edhe pse ditët shkoni në punë të rënda fizike, mbrëmjeve, dy poetët jepeshin tërësisht pas pasionit të tyre, letërsisë dhe përkthimeve. Kjo, deri ditën kur do t'i arrestonin. Wilson Bloshmi u arrestua me 5 gusht të vitit 1976 në Librazhd, ndërsa Gent Sleka me 31 gusht të po ati viti. Tu jemi në Brëzesht, në shpinë e Hasan Bloshmit, ku ne ishim tu 20 veta bashkë. Edhe tekstualisht këtu ku jemi neve është dhoma e Wilson Bloshmit. Poeti përshkatuar me 17 korrekt 1977. Kjo oma aty poshka, për balë ka pas, ka qenë gjithë e zënë me libra, ka pas një bibliotekë, shumë të pasër. Unë e mësoval bibliotekën që u sekvestrua nga këta ditën e gjyqit e vendimit, ishin 870 copë libra, në këto ishin dhe 200 copë gjuhë të huaj. A i sot gjënë e frëngjisht, anglisht, turqisht, italisht po se po, anglisht po. Pak kohë më parë, Wilsoni ishte martuar me Dianën, një vajzë bukur nga Tirana, e cila e kishte ndjekur të dashurin e saj poet deri në këtë shtëpi, në fshatin malor të Bërzeshtës. Të rinjtë të dashuruar do të jetonin pak kohë bashk. Ditën e arrestimit, Wilsoni do ta linte në shtëpi Dianën shtatzën, e cila do të linte vajzën e tyre të vetme e në rjetën vetëm një muaj pasi ata arrestuan. Një muaj pasi ky është arrestuar, ka lindur vajza e Wilsonit. Ai ka qenë në këtë shtëpi deri në datën 5 gusht 77, 76-s. Kur e thirrën në Librazhd, siç më ka shpjeguar ai vetë, kur ne flisim në Biruzë, pasi u bashkuam, jo u bashkuam, por ishim në Biruzë në radhë, në atë kodin e Biruzë, ai arrestuar në 5 gusht të vitit 76.
4 muaj, 5 muaj, mas me. Më therën atje për bërë bashkëpunëtor sigurimi, natyrisht nuk e panova. Atë më futën mend atë. Më ata një pjesë hetuzësh kërkonin që më bësha bashkëpunëtor sigurimi, ku çe pjesë tjetër, thoshe që ti ke Diego me zëmën e fshatit, u voi improvisuar një zjarr tu, ne kam gjetur kush e ka bërë atë, si kam gjetur në prarkia. Edhe ai quhet Gjelo Zharri. Nga Tirana ishte një Dhimitër Beshiri, hetus, një nga hetuzët e përgjithshëm të Republikës, bashkë me ai vinte për ditë atje, edhe në kuna merri në hetusi, ai ishte aty si pa, ata e quhet asistus. Po asistusi me hetusi me gjithë tjetë, a janë, pse bëhet kjo ata, kur detyrohen, kur torturohen, që maset ti ankohesh, ku di ankohesh, që dëmënd ka këto që hetuzi, nuk është vetëm, ka asistuzi, ka këta, që pa fjallë të këte janë të gënjeshtë, kjo ishte qëllimi që i bëshinë. Me presione e dhunë të vazhdueshme, kishte vijuar procesi hetimor për 3 muaj me radhë, edhe për Wilson Bloshmin dhe Gëtslegën. Vendosu në qëli të ndara, tre të rind, kishin gjetur mënyrën për të komunikuar me njëri tjetrin për mes trokitjeve në mur. Kishin arritur të shkëmbenin shumë informacione për atë çka po ndodhte, edhe pse rojat e qelive i mbanin të ndarë dhe në nënbikëqyrje. Gjithsesi, edhe pse dinin shumë çka për çfarë kishin folur se i cili në hetuesi, edhe pse të vendosur për të kundërshtuar akuzat, gjyqi i përgatitur për ta do të kishte fund tragjik. Pas një viti torturash në hetuesinë e Tiranës dhe të Librazhdit, në 6 qershor 1977, të dy poetët u nxorën para gjykatës popullore të rrethit të Librazhdit. Akuza ishte për agitacion e propagandë kundër pushtetit popullor dhe sabotim i pronës socialiste. Pretenca kishte kërkuar 3 dënime me vdekje, për Bedri Bloshmin, Wilson Bloshmin dhe Gent Slekën. Bedriu shpjegon se pas kësaj pretence, ku artikuloi dënimi me vdekje, ndaj të akuzuarve ndiqej një rregull i ashpër dhe të shnjërzor. Ata lidheshin këmbë duar dhe në kokë ju vihej një helmet, në mënyrë që të akuzuarit të mos kishin mundësi të vrisnin veten. Në qeli, ditën e pretendës ku kanë ardhur, më kanë lidhur mua ose dija se si lidhen njerëzit. Kisha një plak në biuz, edhe ai hyra me futur brenda me zgjidhën durat. Edhe po më pyse kjo plako, sa u dënua, si u bot, unë nuk kisha zatë të plisja fare. Ai gjithë më fkohën të kokët dhe që mua, mosë më zhite, zdije shumë, pa e ditu se që është bërë. Nuk ko habet dera e biuzë, hynë për jesi i biuzë dhe a gjem Dajlani. Edhe kishte me vete, litar, hekur a zingjirë dhe një helmet, i hodhi biuzë të vëdhe, edhe mori më më lidhi kamët, me një formë uje, një hekur, më lidhi kamët, më lidhi duart për para, më buri një zinxhir ta kamët edhe të duart, që mos, sa do këtë përkullishe nuk e rënje do të balën, për asyje e mos të bëjnë vetvrasje. Në kokë më buri një helmet, helmetë ku ishe në tokë, unë e pash ishe së fondi i zi, helmeta si për kishte në boj të balën, hardën e Shqipëris. Ma në gjeshën të më lidhe me zinxhir, me atë rripin poshtë edhe më lanë atë netë. Data 13 qershor 1977 do të shënonte edhe ditën e vendimit të gjyqit, një ditë që nuk do të shlyhet kur nga mendja Bedri Bloshmit. Gjyqi filloi me datën 6 qershor e mbaroi me 13 qershor. Para ditë në seansa kot, për të bërë zhurmë, në seansë para dite, mas dite. Dhe dita 13 ishte dita e vendimit, që ato vendosën dhe dënuar me pushkatim. Pretenca ishte Gens Lega vdekje për shkatim, Wilson Bloshmi vdekje për shkatim, Bedri Bloshmi vdekje për shkatim, pretenca. Të nesër pasaj, ata duke e gjikua, janë dy vëzja, edhe e ndyshuar në bon 25 vjetë për mua, e dhe valja në vend, në vdekje. Janë dy data që e kanë tronditur dhe këthyër për mbys, jetën e Bedri Bloshmit, 17 korriku në mëngjes, kur ishte zgjuar dhe kishte kuptuar se të vëllan ja kishin marrë nga qelia ku e mbanin dhe e kishin pushkatuar bashkë me Gent Slekën. Dhe dita pasuese, më 18 korrik, kur nga një shok qelie i Wilson Bloshmit, kishte mësuar çastet e fundit të jetës së të vëllait dhe amanetet që ai kishte lënë para se ta merrnin dhe ta pushkatonin. Nata e fundit për Wilsonin dhe për Gentin ishte 17 korriku 1977. Dhe në ishë 17 korriku, ka qënë dite djerë, si sot, koqidenzë në kjo. Atë dite, mushe 35 dici i dënim e mënësit për sasaj, që mënë vide për gjithë nga gjykata e lartër.
edhe në këtë kohë vjen shefi i dosjes në biro, në Rrugën Latine, që kohë e Darkës. Edhe si që kam shpjeguar edhe herë tjetër, ky unë nuk u ngrita në kamp, tjetër vetë në kamp, edhe filloj që po më pshante, ti kulak pse nuk ngrihesh në kamp. Në kamp tash ngrita që ka o respekt, o frikë, o s'kam asnjëra për juve. Atë më tha, dëgjoj vendimin. Vendimi, ti tha e ke një për një, tha 25 jeta, pas e kur dhe ti tha, kevi punë tjera me dhja. Thash, a mund të bëj pyetje? Po, tha. Thash, ka në një ndryshim vendimi i gjykatës të librazhit? Apo gjykatës lartë? Jo, tha. Ata e bëm neve, tha, nuk ka, tha, ndryshim të se, e bëm neve, shu, tha. Kruqim. Edhe atë nata, tha, mas u interesuar që më sa një rëshim, merë të më dha në rëshim, se që më hodhë në rëshim, e dinë ata droga dreq, edhe unë rash i vdekur. Bedriu kujton vetëm zgjimin në mëngjes, kishte hapur sytë, dhe me njëherë kishte hedhur vështrimin nga birucat ku mbanin të izoluar, Wilsonin dhe Gencin. Polici që i kishte ruajtur prej kaq ditësh, nuk ishte më aty. As këpucët të tyre, që i linin gjithmonë pranderës jashtë, nuk ishin më. Nuk ishte polici i këtyre, se ishte një polici veçantë që i rrugët dyta të dënohet me degje. Polici ishte dhe këpucët poshtë nuk ishin, atëherë mbrapa fikët dhe unë e kuptova që i kishin marrë. Tronditjen që kishte pësuar atë mëngjes, ai nuk mundet ta shpjegoj me fjalë. Ishte revoltuar dhe kishte kërkuar ta largonin menjëherë prej aty. Të nesërmen, në një qeli tjetër, ku e kishin dërguar, takohet me shokun e qelisë së Wilsonit. Ai i kishte treguar edhe fjalët e fundit që i kishte lënë amanet. Të nesërmen 17 korrikut, më vjen kur u përmendën në Birus, kisha me krah aty Rustem Dashin nga Brazilia që ishte dënuar me neve. Ai kreqen për 30 ditë në Birut me Wilsonin edhe po më tregonte. Kur ishin dalë që ishin ardhë natën, thamë kujtova, u hapë dhe e pare Genzi, se i kuptoshin të. Kuptoha, tha, se ka ardhë falja Genzi, tha. U bëllë dhera, gjoj një zhumë, tha, e pas e hapën dherën tonë. Unë u gëzova shumë, tha, Rustemi. Wilsoni që këty dherë, kur izi nga dhera, e tha në ta zgjoj, tha, jo jam zgjuar, thot, kë, në jetë në kamë, i zgjidhin në kamët, i lidhin duart, i ahegjin në zingjirë, se të lidhin në zingjirë nga kamët dhe duart, edhe personin natyrisht që e kuptoj, edhe kur doli këtë dera, tha Rustem ta ma bëj halal shërbimi që më ke bërë për 30 ditë, tha. Edhe ti do dashë se Bedriu dënuar shumë dhe nuk dije dhe la zelë, tha. Unë në njofë Bedrin, njofë mirë, pra do vesh të neve në shpi e do i thuash prindrët. I thoni që Diana dhe gjithë vajzën të shofi punën e vetë. Unë nuk i kam tërpruar, nuk i kam përnurua gudhën, sepse nuk i kam bërë. Kishtë me rakta se sa kryoj familjen, familje është katrua, punë e shpisë. E dine që do internojnë, se ishën pasore që i rrithin për saj. Rustem Dashi, më thosha, e mante erë trupi, ishe qelbur trupi, rranë në kura, kishtë dhimbje. Flokët i kishën në fare nga helmetet që i mante në kokë. Këshu kam qëndruar 35 ditë, dhe sa e vendinje për një vrarë. Poetët Wilson Bloshmi dhe Genc Leka u ekzekutuan mesnatën e 17 korrikut, 1977, në vendin e quajtur Përroj i Fjerarit, pak kilometra larg Librazhdit. Eshtrat e tyre do të qëndronin aty në fshetësi deri në vitin 1994, kur pas përpjekjeve titanike të vëllait Bedriut do të zbuloheshin dhe do të rivarroseshin sipas të gjitha riteve mortore. Në shtëpinë tashmë të rënuar të familjes Bloshmi, dhoma e poetit ka ende diçka prej frymëzimeve të dikurshme. Bedriu, vëllai i poetit, sa herë vjen këtu, viziton të parën këtë dhomë. Ka shumë kujtime me të vëllain këtu. Ai e kujton gjithmonë pranë tryezës duke shkruar, me dritaret e hapura, kanat më kanat, dhe pas shpinës së tij, në faqen e murit përballë, një bibliotekë e madhe, plot me libra, kryesisht në gjuhë të huaj. Ai kishte një vullnet të hekur. Vinte aty, hynte këtu, aty kishte një tavolinë që punonte, edhe mamaja shpesh herë ja binte bukën këtu, edhe ai nuk hante, se lezonte. Dhe kjo ja, me të bukën ja pusën në gojë, ai hapte gojën, hante bukën. Shumë rrallë, ne hajim bukë bashkë, hajim bukë me sopër gjithë, sepse ai nuk vinte poshtë, rrinte këtu. Do vi, edhe atë në të tjerët hajim bukë poshtë atë. Edhe kur kishte rase kur vinte Genci natën, gjithmonë natën, atje Xhaxhaj se ka komunikuar shumë me Xhaxhaj, me Hasan, me këtë që din më. Ushin dhomë atje, e të dy këta të tre, derisa ata
nuk flinin, e gëdhin me diskutime, me fjallore, dhe vi diskutojnë me fjallët në rrëqe, për shprejët në rrëqe, dhe vinde e filsojnë, vinde e fjallore në rrëqe, dhe qëj ima me balafacion dhe genzin. Vinde e buka, sofra dhe shtruar, të gjitha krejmëtaria a shkotën nuk të dhëmë. Dhe përzi zaraja, me sa kuptojon, me sa dihon, se këtu bëhet një dreq feste me sekatë e vërrik, edhe vinde një shoku shok. Ka qenë paralel në klasë në Elbasan, Sami Hyga Gjushej, dhe ishe mësus. Ata e dërgote, ta shi dolim në vonë, e dërgote sigurinë, me gjithaj nuk fliste, po, për diskutit në bjash, e kishte, për tjetë gjë nuk ka asë një dishën taj, thonë pëtak, shtonë pëtak, puna agitacionet të tjera. Edhe, ka mësi që ajtë a këtë marë originalin, se gjitha pozitë janë ndërshkrim që i ka marron në Ministrinë në Mëshme. Ka mësi që ta këtë marë ajtë, se kjo për e vetë nga pozitë është e shtypur në makinë. E mori këtë, e ka shtypur, edhe e ka të ndërzohen dekësë, s'ka nëshe, unë e kam gjetë në kërhyra në arkivë, që morë materialit gjitha dosjen, këtë poezinë sa raja me makinë shtypit, shkretë. Krevatin e atje kishin aty, krevatin ndopja, pengjeje nuk më nëshin asnjëherë, Asnjëherë, ma. Këtu ne vinë puna losje mundë si mjëme, ishim tre, ishim dy qunë të gjërgjajt, ata kishin aty dhe kjo vërgjit, edhe ndashin tre tre, unë ishim me dy qunë të gjërgjajt, edhe ja këtu. Filoshim losje mundëshim, ma shere, edhe mamaja poshtë dhe gjonë e soba, ka t'i parë, a i vinë dhe shë, qa boni mori bi, se po shem një shpinë dhe shë. A i më kur më mundë e mundë, vinë më shtinte, unë i thora, Më lësho, jo nuk përshë të kam mundë dhe shë. E thë shë, mirë, nësat më lëshosh, do t'i regullu në librat. A po të thë shë për librat, ja, e thë shë, ja. Librat më smiluet dhe shë, edhe më shonte. Edhe pas e bëjnë prave një munje, edhe a i balinte mujt a munje në dhe, por në kuptonja. A i e bëjnë e kotë për një farë e shumë. Po po t'i zinjë lirat me gojë, a i së të lejon dhe ta meri librën ta palosja, ose t'bëjnë lirat, lishtin kështë bërë co palete, në formë shigjete, që i mujt e ti palosja kur lezut e faqe lezimit. Për Bedri Bloshmin, vitet, kanë ngecur në vend, përjetësisht në atë korrik të largët dhe të hidhur të vitit 1977, kur ai u zgjua të mëngjes dhe kuptoi se një natë më parë e kishin vënë në gjumë qëllimisht me ilaçe, që të mos protestonte kur të merrte vesht për vllahën e pushkatuar. Ai mëngjes e tronditi nga themelet qenien e tij, dhe prej atëherë ai mendon vetëm si ta mbaj gjallë kujtimin e të vëllait. Tash ende ime është kjo shtëpi të ndalet shkadrimi, si që është. Kjo shpi duhet të bërë shpi pelegrinazhi, pra shpi muze, që të njëret e përjeshe, më shkadrohet, e të ketë një shenjë të gjallë për dy poetët